Përshëndetje, bëj unë kurreshtar. Ngjarja i doju rrëfej është mbreslënëse. Mund ju duket e pabesueshme, por ja që ka ndodhur. Një ëngjël zbriti në tokë, jo me dëshirë, me urdhër të Zotit. Unë dëshkua për të bërë jetë toksore, tokë me njerëzit, sepse nuk e zbatoj urdhrin e ti. Unë do ju sjell fjalët, dëgjojeni me vëmendje. Unë kam qenë ëngjël në qiell dhe nuk ju binda urdhrit të Zotit. Ma dërgoj ti merja shpirtin një gruaje. Zbrita në tokë dhe pasha të gruat sëmurë. Ishte shtrirë dhe lindi dy binjake, dy vajza. Foshnjat përpëliteshin pran të ëmës, por ajo nuk mund të t'i afronte të gjiri. Gruaja jam pa dhe u tmerrua. E kuptoj që kisha vajtur për t'i marrë shpirtin. Filloj të qante dhe të lutej. O ëngjëll i Zotit, burrin tim sa po e varrosën, u vra nga një tru në pyll. Nuk kam as motër, as teze, as nën. S'kam kujt ja lëj jetimet e mia. Mos ma merr shpirtin. Lërm ti ushqej vetë fëmijët e mi dhe ti ngrenë këmbë. Fëmijët nuk mund të mbijetojnë pa baba dhe pa nën. Dhe unë e dëgjova atë grua, atë nën. Ja vura njërën vajzë në gji, tjetër në mora në duar dhe unë gjitha lartë në qiell, te Zoti. U afrova pran ti dhe i thash, nuk munda t'ja merrja shpirtin një grua që kishte duke lindur. Baba i tyre kishte vdekur, e ma lindi dy binjak dhe mu lut të mos ja merrja shpirtin. Deshi ti ushqente vetë foshnjat e saj, ti ngrinte në këmbë. Fëmijët nuk mund të mbijetojnë pa baba dhe pa nën, prandaj nuk ja mora shpirti. Dhe e dini cila ishte përgjigje e Zotit? Ktheu dhe merja shpirtin gruas që sapo ka lindur dhe ke për të mësuar tri fjalë. Të mësosh se çfarë ka njerëzit, çfarë nuk u lejohet atyre dhe me çfarë jetojnë njerëzit. Kur ti mësosh këto, ke për të kthyer sërish në qiell. S'kisha ç'boja. Fluturova përsëri në tokë dhe ja mora shpirtin gruas. Foshnja të ranë nga gjiri. Trupi vdekur u rrokullis në shtrat, njërën nga fëmijët e zuri nën vete. Pastaj u ngrita mbi fshat dhe desha t'i çoja shpirtin Zotit. Filloi një refuqishme, krahët e mi u mbyllën, pastaj u shkëputën. Dhe shpirti shkoi vetë te Zoti, ndërsa u ndrash në tokë, pran rrugës. Betaj vetëm, krejt lakuriq. Më parë nuk e dija se ç'nevoja kishin njerëzit, nuk njihja as të ftohtit, as urin. Kështu që u shndrova në njeri, duke ndonjur ngriba nga acari, më gri uria dhe zdia që të bëja. Tutje në fush duke i një kish, shkova atje të shtëpi e Zotit, desha të fshihesha, por ishte mbyllur me drynë dhe smund të hyje do të brenda. Unë bështeta pas murit të mos më zinte era, aram brëmja, papritur dëgjova se po vinte rrugës njeri, që mbante në sup një palqizme dhe fliste me vete. Ishte herë e parë që shikoja një fytyrë njeriu. Mu duke të mërshme, sa që i ktheva shpinën, a i vazhdojnë të fliste me vetën e ti, qanë të halët, se si të ambulon të trupin e ti për të mbrojtur nga të ftohtit, se si do i ushqen të gruan dhe fëmijet. Mendova me vetën time, unë po vdes nga uria dhe të ftohtit, por edhe a i tjetri mendon të njëta djëra. Ndërko, u dhëtari më pikasi, u bë edhe më i frikshëm, por së më përfili fare, vazhdoj në halë të ti. Unë beta i shgënyur dhe i dëshpëruar, kur që të shoh, njeri u ishte këthyrë mbrapsh. Kur kaloi i qëpar, në fityrën e ti e ndej vdekja, ndërsa tani, duke i plot gjallëri, dhe unë të ka i njeri njoha Zotin, mu afrua, më veshi, më mori me vete dhe më qoj në shtëpin e ti. Në hyrje të borit, na doli para një grua, që filloi të fliste. Ajo ishte me frikshme nga burri, një duhën vdekja je dilte nga goja e saj, dhe mua po më zihej fryma. Ajo deshi të më nëzirë të jashtë në atë të ftohtë, dhe unë e dija, ajo do vdiste, po të më përzin të mua. Kur befas i shoqi i kujtoj asaj Zotin, gruaja ndryshoj papritur. Në datë hanim dam, ndërsa mua u të mishqiste sytë, edhe unë e pash me vëmendje. Vdekja ishte larguar nga fytyra e saj, edhe tek fytyra e gruas njoha gjithashtu Zotin. Atë botë më kujtua fjale e pare Zotit, do më shos se çfarë ka njerëzit, dhe unë mësova se njerëzit kanë dashuri. U gëzova që Zoti kishte filluar të më zbulonte ato që mi kishte premtuar, dhe u buzqesha për herë të parë, por nuk mund t'i mësoja ende të gjitha. Nuk mund t'a kuptoja se çfarë nuk u është dhe njerëzve dhe me çfarë jetojnë ata. Te kjo shtëpi që ndërova një vit, i Zoti ishte këpucar, ardhonte dhe qepte këpucë të reja, mua mori ndihmës, më trajton të mirë. Një ditë erdhi një njeri i pasur dhe porositi çizme të forta sa duronin një vit pa u prishur dhe pa u shtrembruar. Unë e vështrova dhe pas shpinës ti pas shokun tim, ëngjëllin e vdekjes.
veç me askush nuk e pa atë ëngjël, sepse njeriu s'mund të shikoj gjithçka. Unë e njihja atë dhe e dija që pa hyrë dielli dhe shpirti pasaniku do merrej. E ndërkohë mendova, mbledh rezerva njeriu i shkret për një vit, pa e ditur që nuk do ta zër darka gjallë. Aty më kujtua fjala e dytë e Zotit, do të mësosh çfarë nuk u jepet njerëzve, dhe pikrisht atëherë kuptova që njerëzve nuk u shtëdhon të mësoj se çfarë ka nevojë për trupin e tyre. Prandaj edhe buzëqesha për herë dytë. U gëzova që pa shokun tim ëngjël dhe që Zoti më zbuloi fjalën e dytë, por unë nuk mund të kuptoja gjithçka. Nuk mund të kuptoja se me çfarë rroi njerëzit. Prandaj vazhdoja të jetoja dhe të prisja se kur do të më zbulonte Zoti fjalën e tretë. Në vitin e 6 të qëndrimit tim atje, erdhën vajzat binjake me një grua. Unë i njoha vajzat dhe mësova se si kishin mbetur gjallë ato. Prandaj mendova, mu lutë e oma për fëmijët e saj dhe u libesova, kur mendova se baba e panën nuk mund të mbijetoj fëmijët, por një grua huaj i ushqeu dhe i rriti ato. Kur gruaja u trondit për fëmijët e tjetër kujt dhe qau, unë pash tek ajo Zotin të gjallë dhe kuptova me çfarë jetoj njerëzit. Mësova se njeriu jeton jo nga kujdesi për vetveten, por nga dashuria për tjerët. Unë mbeta gjallë jo nga ajo çfarë kisha menduar unë për veten time, por nga dashuria e dikujt tjetër dhe kujdesi i tyre për mua. Kurse jetimet mbetën gjallë nga dashuria që ndjeu për to zemra e një gruaje të huaj. Dënimi im mbaroi dhe unë do të kthesha përsëri në qiell, në urdhrat e Zotit. Fillimisht falenderova atë që më strehoi në shtëpinë e tij. I thash se Zoti më fali. Më falni edhe ju. Kemi falur, më tha, por të lutem në thuaj. Kur të shola në shtëpi, i ishe i vrejtur dhe kur gruaja da darkën t'i busqeshe. Pastaj, kur Zotria porositi qizme t'i përsëri busqeshe dhe kur gruaja soli vajzat binjake t'i përsëri busqeshe, i tregovat vërtetët dhe i kërkova ta silte atë grua që kishte rritur jetimet, ta dëgjonim bashkë. Ashtu bëri, ajo erdi me njëherë dhe na tregoi ngjarje. Shkova të nesërme në mëngjes të shikoja fqinjën e smurë, kur shtësho, ajo kishte ngrirë e tëra. Unë blodhën njerëzit, e lanë, e reguluan, i bën një arkivol dhe e varosën. Vajzat mbetën vetëm, ku t'i qonin? Unë kisha fëmijë të vogël në gji. I mora dhe këto dyja për një farë kohe. Djali im dhe këto dyja u shqeheshin nga i njëjti gji. Pas dy vjetësh djali im vdiq, Zoti s'më dha fëmijë tjetër. Tani banojim këtu në mulli. Te tregtari, rroga është e madhe dhe jetoj mirë, por fëmijë s'kemi. Si do të jetoja unë vetme po të mos kisha këto dy vajza? Si të mos i dua? Ato janë drite e syve të mi. Këto ishin fjalët e fundit të Marijes, grua zemërbarët. Ëngjëlli i përqafoi dhe u largua sa hapë mbilësyt. Edhe mua më ka ndodhur të dyshohem në vërtetësinë e kësaj historie, por një zë i largët më vjen nga stepat ruse. Është Tolstoi. Besoje, më thot ai. Unë kam provuar peshën e varfërisë, urrejtjen e gruas një s'më kuptoj asnjëherë, por kam provuar edhe dashurinë e tjerëve që më rrethonin. Faleminderit.